portit detar i Vlorës duket se po humb funksionalitetin e tij primar si një port pasagjerësh. Në vend që do presi emigrantët pushuesit dhe turistët, duket se të paktën këtë javë po presim më shumë mallra. 60 kamion kanë mbritur orët e fundit në portin detar të Vlorës. Mund të themi se destinacioni portit tashmë po ndryshon dhe kjo nuk dihet se pse. Janë autoritetet përkatëse e kryesisht autoritetet portuale që duhet të bëjnë një analizë më të thellë. Kamionët kanë sjell produkte ushqimore, lënë të parë për bizneset dhe fasonerit, ndërsa për sa i përket pasagjerëve, numri është i ulët. Kemi të bëjmë vetëm me 297 pasagjerë të mbritur. Në linjën Vlorë-Brindisi operojnë dy kompani lundrimi, ndërsa kanë sjell njëri prej trageteve 157 pasagjerë dhe tjetri 140. 297 pasagjerë kanë mbritur në portin detar të Vlorës të fundjavë me dy tragetet e linjës Vlorë-Brindisi. Autoritetet portuale konfirmojnë se kanë nisur zbatimin e planit të masave në kuadër të sezonit turistik dhe për përballimin e fluksit që pritet në vijim. E megjithatë, shifra e cila është shënuar këtë fundjavë në portin detar nuk është shumë e madhe, në mund të themi se kanë nisur fluksi, këtë gjë nuk mund ta themi ende. Por autoritetet portuale parashikojnë se kulmi do të arri në 15 ditën e dytë të muajit korrik, si dhe në muajin gusht. Atëherë kur emigrantët shqiptar marrin pushimet dhe do të vinë për të kaluar pushimet verore këtu në vendin e tyre. Por gjithashtu, në muajin korrik dhe në muajin gusht pritet të kemi një fluks të lartë edhe të shtetasve të huaj, që do të hyjnë nëpërmjet pikës së kalimit kufirit në portin detar të Vlorës për të kaluar pushimet e tyre në vendin tonë. Megjithatë, autoritetet portuale mendojnë se kemi të bëjmë me një situatë që pritet të rregullohet në vazhdimësi, çka do të thotë se 15 ditë që i dytë i muajit korrik do të sjellë edhe nisjen e fluksit, pasi atëherë emigrantët marrin edhe pushimet për të arritur kulmin në muajin gusht. Parashikohet që edhe këtë vit të kemi një numër të lartë të shtetasve të huaj.